Ne filluam të rrugë në kushtet të vështira. Kundër nesh, narkoshteti me milionat e milionat dhe falangat e tij. Kundër nesh, pen kryetari me të gjithë mbështetjen e qeverisë. Por mjerisht, ne u përballëm me një ndërhyrje të pa shembull, brutale, të diplomatëve dhe zyrtarëve nga një vend mik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me këtë rast, unë duhet të theksoj dhe të them këtyre zyrtarëve se ne jemi një kombi vjetër në historinë tonë, pa kush më shumë se ne ka patur të bëjë me superfuqitë e kohrave, nga lashësia gjerësot. Bashkimi Sovjetik ashtu shtetësoi në mënyrë gjeniale presidenti Reagan, ishte prendorie të keqes, ishte superfuqia totalitarizmi e degradimit të njeriu, e mjerimit e dhunës terrorit, e kundërt e tij janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, prendorie lirisë e vlerave, vendi i madh i lirisë, ka bërë për lirinë e shqiptarëve më shumë se çdo vend tjetër në botë. Por vendi i madh i lirisë ka bërë për lirinë e botës gjithashtu më shumë se kushdo tjetër. Është e trishtuar, e dhimbshme të shohësh ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të sillet si guvernatore, një lloj si dikur ambasadori sovjetik në Tiranë. Miqtë e mi, prendorit pra ndryshojnë sinata me ditën, por mjerisht burokratët dhe njerëzit në njëherë e harrojnë këtë. Presidenti Shteteve të Bashkuara me dekretin e tij dekreton në këtë vend një ambasadore përfaqësuese të vlerave të kombit të tij të madh, të interesave të lirisë, demokracisë dhe sigurisë së këtij kombi. Por çfarë ndodh këto vite? E pa imagjinueshme. Në kulmin e mbulimit me drogë të Shqipërisë, me pjesëmarrjen e policisë, përfaqësuesi i vendit të madh të lirisë përgëzon policinë për luftën e suksesshme kundër drogës. O çfarë ndodh? Në kulmin e korrupsionit dhe shtrimit të Shqipërisë, në protektorat të krimit të organizuar, përfaqësuesi i vendit të madh, ligjrat të tëra në mbështetje të narkoqeverisë dhe merret nga mëngjesi gjerë në darkë, duke sulmuar opozitën dhe qëndrimet e saj. Në një kohë kur, me shumë të drejtë,
propozohen dhe ndëshkohen nga drejtësia trafikant të markave të ndryshme. Një trafikant tjetër me pushtet dërgohet në shtëpinë e bardhë dhe kur kthehet e vendoset para drejtësisë, procesi i këtij trafikanti shpallet si proces politik i kohës së diktaturës komuniste. A nuk janë këto standardet më të dyfishta? A vinë këto nga shteti ligjor i Shteteve të Bashkuara, nga vendi i lirisë? Jo, absolutisht jo. Këto vinë fund e krye nga mafja e George Sorosit. Miqtë e mi, edhe më keq akoma, një ditë në majtë e këtij viti, Departamenti i Shtetit shpall non grata Salim Berishën, 8 vite pasi kishte dhënë dorëheqje nga çdo rol. Njeriu që ishte lavdruar më shumë se nga kushdo tjetër në administratë e Shteteve të Bashkuara për luftën me sukses kundër korrupsionit. Shpall non grata, njeriu i cili gjatë gjithë jetës tij nuk kishte patur kur një akuzë të ngritur ndaj tij apo familjarëve të tij për korrupsion. Shpall non grata, njeri i cili kishte bërë gjithçka në luftën kundër krimit dhe korrupsionit në opozitë. Por më lejoni të shtoj, shpall non grata një njeri i cili 31 vite më parë në drejtim të kësaj partie kishte përmbysur në Shqipëri diktaturën më staliniste të Europës. Kishte hedhur bazat e ekonomisë tregu dhe shtetit ligjor. Në qeverisë e tij kishte arsyenuar transformimet më të mëdha në historinë e këtij vendi. Në qeverisë e tij kishte realizuar marrëdhëniet më miqësore me vendin e madh të lirisë. Në qeverisë e tij kishte shënuar projekte të mëdha të shekullit në fushën e energjisë dhe fusha të tjera, antarësuar Shqipërinë në NATO dhe kishte mbështetur pa kushte në të gjitha rastet, në çdo rezolutë, në çdo forum ndërkombëtar Qendrimet e Shteteve të Bashkuara në fushën e sigurisë dhe paqes. Dhe së fundi, njeriu që për të gjitha këto ishte votuar nga shqiptar, një komb i vogël, por në 30 vite ishte votuar në përqindje aq shumë sa zyrtarët dhe burokratët në fjalë, as në ëndër nuk kanë parë. Çfarë do bëja unë, miqtë e mi, në këtë rast? Në vitin 2013, shumë nga ju kërkua që të mos sipja dorëheqjen, por keni marrë nga unë vetëm një përgjigje. Digniteti im e kërkon që unë t'jap dorëheqjen,
por dhe digniteti juaj, edhe digniteti juaj, e kërkon që unë t'jap dorëheqjen si përfaqësuesi juaj. Dhe unë ju kam thënë ju të vërtetën. Po të shkojmë në tutje, 32 vjetë të shkura, në një natë të zezë dimri, unë kisha marrë një vendim, dhe ky vendim ishte diljat përballesha me diktaturën, dhe kjo, jo kur për të bërë, politikan apo president, por vetëm për të bërë njeri me dignitet, dhe ajo është vendimi më i rëndësishëm i jetësime. Ndaj dhe unë, nisa betejnë time, po aq i vendosur, po aq i vendosur, si 32 vjetë më parë, të bëjë gjithë çka për dignitetin tim, në sallë në gjyqit, në transparencë, dhe kam muaj dhe muaj që presë, asnjë fakt, asnjë dokument, asnjë provë, për faktin e vetëm se nuk ekziston, se nuk ekziston. Edhe njërë nga kjo sallë, unë u bëj thirrje zyrtarëve të departamentit të shtetit, të çojnë në Paris çdo fakt, dokument, provë që kanë, të bëjnë publike që të gjitha, dhe u siguroj ju para jush këtu, se unë marrë çdo vendim, se unë marrë çdo vendim, ndaj vetës sime. Jam mirë njohës miqve në Europë dhe në Shtetet Bashkuara, për qëndrimet e tyre ndaj këti vendimi, por i ftoj dhe ata, dhe cilin do mbi tokë që ka një provë të vetme, ta paraqes publikisht, Sali Berisha merë vendimin e duhur. Në të kundër, duke qëndruar i përulur pafundësisht para të vërtetës, do vazhdoj pafundëshëm misionin tim. Si besimtar, si besimtar i Zotit dhe dignitetit njeriu.